Hajde, bismillah. Kjo ditë nuk është thjesht hapja një biznesi, por është puna e palodhshme e jona gjatë gjithë këtyre viteve. Këtu në Prizren, në rrugën Tirana, sa dhe bëm hapjen e barnatorës tonë Ome Farm, e që emri saj është prej Omeri, farm ku edhe nipje ka këtë emër. Jemi në këtë vend lusë Zotin Gjellëshanu që gjithë se cilët prej neve fillimisht në hapë sinceritet, pastaj të na bekoj me të mirat e tia, na mësoj që gjithmonë të kemi sukses në jetën tonë. Ajo që është e rëndësishme është që të lutemi mirë për çdo kënd, por edhe të përgatitemi për ditë rënda, smundje kështu me radhë. Ne kemi hapë këtë barnatore afër urgjencës së Prizrenit apo përballë dhe galerisë. Kjo është një prej vendeve më strategjike dhe të mira që ka qyteti i Prizrenit, kurse përzgjedhja pse e barnatore është për faktin se unë fëmijët e mi apo shumicën e tyre i kam farmacist, disa me shkollim përfunduar e disa duke vazhdu shkollimin. Prandaj është një kohë kur gjithë secili duhet të mendoj për të ardhmen e fëmijëve të vet. Dy gjëra duhet mi pas parasysh, sa janë fëmijët e vegjël, e para me i rrit me halal, edhe me i eduku me halal. Pastaj në momentin që rriten, u jep orientimin e sakt, i bën të pavarur të vetes vet, edhe kështu le të ecin përpara. Prandaj kjo ka qenë një prej arsyeve të përzgjedhjes së këtij sektori për punë. Ne dëshirojmë që të gjithë jeni shënosh e mirë, të mos keni nevojë për barna apo për ilaçe, por ja që feja jonë na mëson që me marr sebepet, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Zoti Gjellëshanu çdo smundje si ka quajtur ilaç, e gjen kush e gjen apo kërkon kush e kërkon dhe nuk e gjen kush nuk e gjen. E jona është me i marr sebepet, pastaj me lënë dorë Zotit. Elus Allahun që gjithë secili t'ja bereqet punë edhe sukses në jetën e tij. Kjo ditë nuk është thjesht hapja një biznesi, por është puna e palodhshme e jona gjatë gjithë këtyre viteve në këtë drejtim. Thjesht du me falenderu familjen tem për mbështetjen që na kanë jap gjatë gjithë këtyre viteve, për shkollimin, për edukatën, se pa ndihmën e tyre nuk ishme mujt me qenë këtu ku jena.